Karateisti Berat Jakupi nga Gostivari ka fituar titullin e kampionit botror në karate për universitete që është zhvilluar në qytetin Malazez Tivar. Në këtë event ai ka prezantuar Universitetin Shtetëror të Tetovës pasi është student i tyre. Berat Jakupi është karateisti i parë që fiton medaljen arit dhe shpallet kampion bote në garat botrore universitare që u mbajtën në Tivar të Malit të Zi, që e paraqet një sukses kulminant, aq më tepër kur dihet se në ekipore për meshkuj dhe femra janë fituar dy medalje të argjendit dhe një e bronzt. Berat ndjehet i lumtur që përpos vetes për këtë arritje i mundson edhe universitetit ku ai studion, të rangohet universiteti më i mirë. Është një kënaqësi e veçantë për mua, për shkak se përfaqësova Universitetin Shtetëror të Tetovës dhe e hypa në pjedestalin më të lartë botëror, dhe kështu që mund të them lirisht që edhe intervistën që e dhash për Eurosportin, thash që është një kënaqësi pse universiteti im është mbi gjitha më e mira në botë. Më thënë kisha një përkrahje shumë të madhe nga ana e publikut, ndoshta për shkak se u mbajt edhe në Mal të Zi, jemi edhe më të afërt me Malazez. Kisha edhe një përkrahje shumë të madhe nga publiku, edhe pse tregova shumë lufta atraktive, sidomos finalja në individuale, pashtu edhe finalja në ekipore. Gjatë gjithë luftrave nuk kisha asnjë humbje, asnjë individuale, asnjë ekipore. Deri te titulli botror ai ka ardhur pas 4 fitoreve të një pasnjëshme. Fillimisht ai imposhti japonezin Tetsuya Honda me rezultat 5-1. Pastaj ngaruesin nga Zelanda e Re, Holder James me 4-0, turkun Kieskin Ismail me 7-1 dhe në final ishte më i mirë se karateisti egjiptian Ibrahim Abdala, të cilin e fitoi me rezultat 6-4. Berati ka merite edhe për vendin e dytë që zuri dhe reprezentacioni Maqedonisë në garat ekipore. Në individuale kisha 4 lufta. Luftën e parë kisha me reprezentusin e Japanit, pastaj me Zelandën e Re, pastaj në gjysmën finale me Turkun dhe në finale me kampionin e dy fish të botës nga Egjipti. Dhe në ekipore kisha 3 lufta. Të parën e kisha me Slovakin, pastaj me Turqin, pastaj me Egjiptin dhe në fund me Iranin. Berat Jakupi këtë fitore të arritur në Tivar të Malit të Zi ua dedikon kolegëve dhe shokëve të tij, veçanërisht ish kujdestarit të tij, tani më profesorit të ndjer, Afet Xhelili. Këtë fitore që u dedikoj të gjithë studentëve, shokëve, kolegëve të mi, dhe po ashtu ish kujdestarit tim të ndjer, profesor Afet Xhelili. Sfida e radhës për Berat Jakupin është kampionati zgjedhor në Maqedoni dhe në Sarin të përzihet atë e pret me njëherë kampionati botror i karates, i cili duhet të mbahet në Bremen të Gjermanisë. Ndryshe Jakupi edhe vitin e kaluar në kampionatin evropian për universitete, po ashtu e fitoi medaljen.